Zonja dhe zotrin, ju përshëndes. Bilanci i infektuarve shkon në 750 me 14 raste të reja pozitive me COVID-19, por thellohet dhe bilanci i viktimave duke shkuar në 30. Sot humbi jetën një 52 vjeçar nga Kruja. Do të lidhemi tani me Alma dhe Mirajn. Alma, të përshëndes, çfarë dim për viktimën? Përshëndetje i lirë, viktima pra 52 vjeçari ka prej 2 javësh që ka qenë në terapi intensive në shërbimin infektiv, por si kundër na njoftojnë, ai ka patur dhe probleme të tjera shëndetësore, çka bëri që gjatë ditës së sotme të humbte dhe jetën. Ka shkuar në 30 numri i viktimave që kemi patur gjatë gjithë historisë së COVID-19-s në vendin tonë, por ndryshe nga Italia fqinje ne kemi patur humbje jete edhe mosha të reja, çka më kanë thënë që këto raste do të analizohen në një moment të dytë, pra përse kemi pësuar humbje të jetëve në mosha të reja. Por gjithsesi, gjatë 24 orëve të fundit kemi patur dhe 14 raste të reja pozitiv me COVID-19. Janë 7 prej tyre, janë në Tiranë, janë 5 në Krujë dhe 2 në Shkodër. Pra po ndodh ajo çfarë pritet, çfarë ishte paralajmëruar nga epidemiologët në vatrat që ne kemi patur më herët. Jemi duke patur sërish të raste të reja pozitiv me COVID-19 për shkak të kontakteve që kanë patur me personat e identifikuar më herët me koronavirus. Por ajo çfarë bëjnë apel epidemiologët i lirë është se lehtësimet e masave nga qeveria janë keq kuptuar nga popullata, vijojmë të kemi lëvizje të qytetarëve, shëtitje, grumbullime, pa ruajtur distancat, edhe në ato subjekte ku shkojnë nuk shkojnë me maska dhe duke ruajtur distancën nga njëri tjetri, dhe kjo situatë pra do të na kthej edhe një herë në pikën fillestare dhe ndoshta do të kthehemi në masa ekstreme sërish. Pra është komiteti teknik ai që vendos nëse do të kemi raste të shtuara me COVID-19. Një tregues i rëndësishëm se situata është në kontroll janë dhe pacientët të cilët nuk kërkojnë për të ardhur nëpër spitale, edhe pse janë pra pozitiv me koronavirus, nuk shfaqin simptoma të agravuara për të kërkuar ndihmë në 2 spitalet tona. Kemi një numër të ulët, le të themi, në spitalin COVID-2 në Shifqet Ndroqi janë vetëm 5 pacientë atje dhe 2 janë në terapi intensive, ndërkohë që në shërbimin infektiv ku ndodhem janë 27 pacientë në total, vetëm 2 janë në terapi intensive edhe këtu i lirë. Pra ka shumë pak pacient, le të themi. Kështu që duket një situatë e mirë menaxhuar, por kemi shtuar dhe më herët që kemi patur një shtam të virusit jo shumë agresiv në vendin tonë, por gjithsesi ne e kemi virusin në popullat, duhet të vijojmë të mbrojemi. Lehtësimi i masave nuk do të thotë që ka ikur, është larguar koronavirusi nga Shqipëria. Por për më tepër le të ndjekim përditësimin e bërë sot nga Ministria e Shëndetësisë. Gjatë 24 orëve që lam pas, janë testuar 267 persona të dyshuar me COVID-19. Nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar 14 raste pozitive, nga të cilat 7 janë në Tiranë, 5 në Krujë dhe 2 raste në Shkodër. Deri në këtë moment janë testuar 7.758 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar me COVID-19 pozitiv 750 raste. Mosha mesatare e rasteve të konfirmuara është 46.8 vjeç. Mëngjesin e sotëm ka ndruar jetë një 52 vjeçar nga Kruja me inicialet SB, i cili ka qëndruar për 8 ditë në reanimacion i intubuar në spitalin infektiv. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjes së të ndjerit. Shkon pra kështu në 30 numri i qytetarëve që kanë humbur betejën me këtë sëmundje, pavarësisht të gjithë përpjekjeve të bërë nga ekipet mjekësore. Gjatë 24 orëve të fundit, 9 pacientë të tjerë janë shtuar listës së të shëruarve, duke quar totalin e tyre në 431. Aktualisht në vendin tonë, 290 persona vijojnë të jenë aktiv me COVID-19 dhe si shihet numri i të shëruarve mbetet më i lartë se sa ajo i rasteve pozitive. Kjo tendencë tashmë vazhdon të jetë e qëndrueshme. Ju informojmë se në shërbimin infektiv aktualisht janë 27 të shtruar, 3 pacientë prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa në spitalin Shqipëri Ndroqi ose COVID-2 janë 5 pacientë të shtruar, 2 prej tyre në terapi intensive në gjendje të rënduar. Në të 2 spitalet COVID aktualisht po marrin shërbim 32 pacientë. Në Shkodër edhe sot janë regjistruar raste të reja. Klodian Zhivani është në linjë për të na dhënë më shumë informacione. Përshëndetje Elir.
Sot kemi 2 raste të reja në Shkodër duke quar në total në 107 numrin e të prekurve janë kryer 29 kontrolle me tampon, nga të cilat 2 kanë rezultuar pozitive. Njëri përket një familjarie të gruas që ditën e djeshme rezultoi pozitive në lagjën Kiras, ndërsa pacienti i dytë është një infermiere në fshatin Prekal të njësisë administrative të Posripës. Mbetet për të hetuar se si e ka marrë virusin infermierja, pasi është në një zonë të largët pra nga Shkodra, por epidemiologët po vazhdojnë akoma hetimet për të parë se si është përhapur ky virus dhe për të shkëputur zinxhirin e përhapjes. Shqetësuese në Shkodër mbetet fakti se është rikthyer qyteti, është rikthyer krejtësisht normalitetit, pavarësisht se kemi një numër të lartë të shëruarve, pra 64 të shëruar në Shkodër, mund të themi se është rikthyer totalisht normaliteti, rrugët dhe qytetit dhe sheshet janë të mbushura me qytetar me apo pa leje. Kontrollet nga ana policisë vazhdojnë, por jo si në ditët e para. Ne jemi aktualisht në tregun e Rusit, një nga më të populluarit në qytet dhe si shikohet edhe nga pamje këtu pas meje është tuneli i dezinfektimit, i cili funksionoi vetëm për ditët e para, ndërsa tashmë qytetarët që vinë në treg për të blerë kalojnë përmes të tregut pa u dezinfektuar dhe pa kryer asnjë lloj kontrolli. Pra duhet themi se në Shkodër ka një tolerim, duhet themi, të madh, sidomos në ditët e fundit. Jolli, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ky është Top Channel. Në Durrës janë shoqëruar 10 persona për të marrë në pyetje për atentatin që u mori jetën dje pasdite 2 vëllezërve haxhia në vendngjarje. Ndodhet sërish kolegu Andi Bora, i cili do të na njoh me të rejat e fundit nga hetimet. Andi, të përshëndes, në çfarë piste po heton policia? Përshëndes edhe unë Ilir nga tregu i makinave në zonën e Shumvlashit në Durrës. Pista kryesore e timit vijon të jetë pikërisht ajo e larjes së sapeve për shkak të një borxhi, ndërkaq duhet kujtojmë këtu se vëllezërit Besmir dhe Viktor Haxhia kanë qenë pronar të disa bizneseve, siç ishte BV Auto, pra për dhënie me qira makinash dhe tregtimin e tyre, Pik Exchange, po ashtu dhe transferim parash, si dhe kanë pas dhe biznes pra për shërbime karrotrec. Ndërkaq grupi hetimor i Ilir është rikthyer përsëri në vendngjarje ditën e sotme dhe siç mund të shihet në këto pamje që na ofron operatori në Bivlashi, në këto momente kemi pra të mbetur në vendngjarje vetëm xhamat e makinës pra ku krye atentati dhe ku ndodheshin 2 vëllezërit Besmir dhe Viktor Haxhia. Ndërkaq krahas rikthimit krahas 50 të shoqëruarve që ka pasur deri në këto momente, grupi hetimor po ashtu ka ardhur pra ditën e sotme dhe ka marrë në pyetje pikërisht rojet e parkingjeve këtu pranë të makinave, po ashtu janë pyetur banorë të zonës si edhe administratorët e këtyre parkingjeve pra që tregtojnë makina si persona që mund të kenë dieni mbi ngjarje. Ndërkaq ashtu siç raportuam edhe dje që mund të jenë pikërisht kamerat e sigurisë në këtë zonë, të cilat do të bëjnë të mundur zbardhjen e ngjarjes. Këto kamera sigurie janë sekuestruar dhe nga grupi hetimor kemi mundur të mësojnë që autorët dyshohet të kenë përdorur Ilir një makinë pra automjet Toyota ngjyrë gri. Në anën tjetër është bërë edhe sekuestrimi i aparatëve celular të cilët kanë përdorur autorët për të parë kontaktet të cilat ata kanë pasur së fundmi. Ilir? Andi, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga Durrësi. Kol Murani, një rapsod i njohur në zonë, dhe Preng Simoni, rreth 60 vjeç, u gjetën të vrarë me armë zjarri në pyllin e fshatit Lajme në Lezhë. Policia arrestoi një prej autorëve të dyshuar të vrasjes për konflikte pronësie dhe po kërkon edhe vllajën e tij. Do të lidhemi me gazetaren Kristiana Pemaj për të rejat e fundit nga hetimet për këtë vrasje. Kristiana, të përshëndes, kush është personi i ndaluar dhe çfarë konflikti kishte ky me ta? Ilir, të përshëndes. Në fakt, policia e Lezhës ka zbardhur ngjarjen e rëndë të një dite më parë ku janë gjetur të ekzekutuar 2 persona, konkretisht Kol Murani dhe Preng Simoni. Autori i kësaj ngjarje të rëndë është shtetasi Aleksandër Përdoda, 40 vjeç, i cili është identifikuar dhe më pas është arrestuar gjatë ditës së sotme nga policia e Lezhës. Gjithashtu është pallur në kërkim edhe vëllai i autorit Edmond Përdoda, i cili ka ndihmuar të vëllan në fshehjen e provave të krimit. Përdoda, autori i vrasjes së dyfisht, është person me precedent në fushën e krimeve ndaj personit. Dyshohet se e gjithë kjo ngjarje e rëndë ka ndodhur si pasojë e konflikteve të pronësisë që Përdoda ka patur me shtetasin Kol Murani, që më pas e ka ekzekutuar, dhe më pas policia e Lezhës po vijon kontrollet intensive për gjetjen tashmë edhe të vëllait të Përdodës.
Këto janë detaje që mund të sjellin për vrasjen që ka ndodhur gjatë ditës së djeshme në Lezhë. Kristiana, të falenderoj për këtë lidhje. Ka nisur sot në gjykatën e apelit procesin ndaj ish-ministrit brendshëm Sajmir Tahirit 8 muaj pasi ai u dënua me 3 vjet për shpërdorim detyre. Do të lidhemi me Anila Hoxhën. Anila, të përshëndes, sa ishte kjo ndër çështjet e ngutshme që duheshin proceduar në këtë kohë pandemie në fakt? Të përshëndesi Lirë, sipas gjykatës apelit kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, çështja ndaj Sajmir Tahirit nuk është një çështje e ngutshme dhe urgjente, e përjedhim ajo u shty. Seanca e radhës do të jetë në datën 13 maj ora 10 sipas treshes së gjyqtarëve të shkallës së dytë. Ndërkohë ishin të pranishëm 2 avokatët mbrojtës, nga njëra anë avokati mbrojtës ish ministrit të brendshëm, zoti Maksim Axhia, ndërsa nga ana tjetër edhe avokati mbrojtës ish drejtorit të policisë së Vlorës, Petrit Ismailaj. Sajmir Tahiri mungonte në këtë seancë, ndërsa kujtoj këtu se për shkak të Covid-19, edhe një seancë e mëparshme, e caktuar në datën 9 prill nga gjykata e apelit kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, u shtyp pikërisht për shkak të masave të ndërmarra për të mos përhapur infeksionin edhe në gjyqësor. Gjykata ju referua në fakt aktit normativ që përcakton se cilat çështje nuk duhet të zhvillohen. Mes tyre është vlerësuar nga gjykata edhe çështja e Tahirit dhe ja Elçelës, sa kohë asnjëri prej tyre nuk është në mas arresti, në mas detyrim paraqitje apo masa të tjera. Njëri prej tyre, Sajmir Tahiri, është pra i lirë, nuk ka asnjë mas ndaj tij dhe për rrjedhim nuk i cënohen të drejtat. Nga ana tjetër, ish drejtori i policisë së Vlorës, ja Elçela, vazhdon të jetë në kërkim për llogaritë të këtij procesi. Ndërkohë, 2 avokatët të mbrojtës, veçanërisht Petrit Ismailaj, kërkoi gjykatës gjithashtu heqjen dorë nga gjykimi i kësaj treshe gjyqësore dhe caktimin e një trupe tjetër gjyqësore, pasi sipas avokatit, kjo treshe gjyqësore është konsumuar në çështje të ndërlidhura dhe bashkëpunuese me njëra tjetrën, e për këtë qëllim gjykata rrezikon të jetë e njëanshme. Në këtë pikë kjo kërkesë do të zhvillohet në një seancë tjetër nga një trup tjetër gjyqësore, por unë kujtoj se ndërkohë gjykata e apelit kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit ka vetëm 5 gjyqtarë që vlerësohen nga mbrojtja si të konsumuar në këtë mega proces, i cili është konsideruar si një nga proceset më të rëndësishme të drejtësisë. Por ndërkohë, ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri u shpall fajtor vitin e kaluar në shtator 2019 për veprën e shpërdorimit të detyrës dhe u dënua në zbritje të gjykimit të shkurtuar me vetëm 3.5 heqje shërbim prove nga 5 që shpalli gjykata e shkallës së parë. Pra që ndroi në fuqi vetëm vepra e shpërdorimit të detyrës, ndërsa të gjitha veprat e tjera që nga trafiku i drogës, po edhe çështja e grupit kriminal nuk u provuan dhe nuk u konsideruan të provuara nga gjykata e shkallës së parë. Për këtë qëllim ato u hodhën poshtë. Me të njëjtën vepër u dënua dhe i kërkuar i Elçela, ndërsa 2 zyrtarë të tjerë të policisë, të larguar dhe të shkarkuar nga detyra, vazhdojnë të jenë në kërkim dhe gjykohen në një dosje tjetër të veçuar. Po i lirë. Anila, të falenderoj për këtë lidhje. Fasonerit e Krujës nuk mund të nisin punën me protokoll të kuq, me kaq shumë masa, thonë përfaqësuesit e industrisë fasone në Krujë, ne nuk mund të punojmë. Ata folën mbrëm në Open në Top Channel. Me protokollin e kuq nuk mund të vazhdojmë punë në mënyrë kategorike. Protokolli i kuq i vendosur nga qeveria në mënyrë që të nis puna nuk është pritur mirë nga drejtuesit e fasonerive. Përdorimi i dorezave, maskave, distanca 2 metër nga njëri punonjës tek tjetri apo dhe udhëtimi me furgonat e posaçëm janë disa nga pikat që asnjë prej këtyre drejtuesve nuk mendon të realizojë, kjo sepse sipas tyre puna bllokohet. Pse nuk e mbajmë dot distancën 2 metër? Nuk realizohet kpuca, të vinë eksperta, nuk realizohet me dal kpuca, nuk realizohet. Distanca e kpuc, si që ka bo italian që ka matna me procese, lejo dej metër gjys, maksimumi metër gjys, maksimumi. Autobusët duhet të funksionojnë me 1/4 e kapacitetit. Atëherë si ka mundësi që ne të gjejmë 4 fish autobus, është e pamundur pra. Procesi punës është i tillë që doreza të krijon më shumë rrezik se sa ta mbash, mos e mbash. Është proces me djegje, me temperaturë të lartë që po të vendosis dorën, digjet rrezikohet punojës. Në Krujë janë 27 fasoneri, por në rang kombëtar sigurisht më tepër, çka do të thotë se edhe pika e kërkesës, një mjek për çdo fasoneri nuk mund të plotësohet sipas tyre, dhe protokolli i kuq edhe këtu ka probleme. Kërkohet një mjek për çdo ndërmarrje. Ne jemi rreth 760 ndërmarrje në Shqipëri. Dhe kemi në Shqipëri apo s'kemi rreth 1000 mjek. Atëherë si bie që 70% e personelit mjekësor të vinë në ndërmarrje të fason?
Një kërkesë tjetër është dhe paga e luftës për punonjësit e tyre. T'i jepet paga 3 muaj ka 260.000 lekë punonjësve. Ideja është e qartë. Fasonerit nuk kanë ndërmend të nisin punën deri kur qeveria të vendosë të rikthejnë në fuqi protokollin e gjelbër. Lokalet janë mbyllur, por të gjithë kemi para të gjata për para njësive që shërbejnë kafe edhe pse s'janë kafene. Ky fenomen që po ndodhet edhe në Gjirokastër ka irrituar pronarët e bareve. Do të lidhemi tani me Kristina Fidhin. Kristina, të përshëndes. Përshëndetje Ilir, unë gjendem në një prej bareve të qytetit të Gjirokastës që sigurisht është i mbyllur që prej datës 11 mars me fillimin e pandemisë. Kjo situatë është e njëjtë për të gjitha këto njësi, janë 10 kryesore dhe gati 30 të tjera dhe ka prekur sigurisht ekonominë e tyre. Që prej ditës së djeshme, qarku i Gjirokastës është një zonë e gjelbër dhe njerëzit ka vërshuar në rrugë si dje edhe sot, me përjashtim të bareve dhe restoranteve që ende nuk kanë pasur asnjë lehtësim apo asnjë favorizim. Ata kërkojnë që të ketë lehtësime dhe për ta, derisa deri tani këtë shërbime kanë kryer njësi fare të thjeshta deri në dyqane buke apo njësi që s'kan asnjë lidhje me këtë shërbim. Unë jam këtu me Fation Shumakun dhe po e pyes çfarë lehtësish kërkoni ju, Fation, në këtë situatë. Siç e thatë edhe ju, Kristina, që ne jemi mbyllur që prej datës 11 mars dhe tashmë dihet që Gjirokastra ka hyrë në atë ashtu quajtur në zona të gjelbërt dhe ne jemi të gatshëm që të ofrojmë dhe ne shërbimet tona kundrejt rregullave. Si doni ti përshtasni ju shërbimet? Se sigurisht nuk besoj që doni të përdorni kariget e ta. Jo. Tani besoj se shërbim take and go e delivery, kupton? A është e mundur diçka ti? Po, derisa njësit të tjera e zbatojnë këtë dhe ne mund ta ofrojmë këtë si shërbim. Duke ruajtur distancën e njerëzve, duke kundrejt... Do t'ju shërbente dhe psikologjisë në një farë mënyrë, kjo si e shikon? Besoj se do ndikonte shumë në pozitivisht në psikologjinë e qytetarëve. Sa njerëz ke ti këtu të punësuar dhe a do t'i rikthente nëse do kishe lehtësime kjo formë në punë? Unë kam 7 punësuar, kupton, dhe sigurisht që do ndikoj pozitivisht në ekonominë. Kupton, duhet t'i... Faleminderit Fation. Ilir, janë më shumë se 150 familje që lidhen me këtë lloj biznesi në Gjirokastër, por edhe më gjerë në qarkun e Gjirokastës, të cilët e pretendojnë këtë lehtësim për këtë lloj shërbimi. Kristina, të falenderoj për këtë lidhje drejt për drejt. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. 5 muaj pas tërmetit shkatrues të 26 nëntorit, organizata Rënjë Shqiptare në Amerikë dhe gazetari Marin Mema ja kanë dalë të ndërtojnë 3 shtëpit e para. Bëhet fjalë për shtëpit e 87 vjeçarit Halit Subashi dhe 2 djemve të tij në fshatin Likesh të Shijakut. Kushtet e vështira të familjes Subashi u sollën përmes një kronike në Top Channel nga gazetari ynë Muhamet Veliu, i cili ndodhet në Shijak për të na përcjell këtë zhvillim të jetë pozitiv për vetë kohën që po kalon Shqipëria. Muhamet, përshëndes. Ilir, të përshëndes edhe unë nga Shijaku. 4 ditë pas tërmetit shkatrimtar të 26 nëntorit, unë erdha këtu në Shijak për të sjell teleshikuesve të Top Channel atë çfarë ndodhte në një familje e cila jetonte në çadër. 5 muaj më pas, fatmirësisht, siç mund ta shikoni nga planet që sjell operatori Sajmir Gera, familja Subashi ka 3 shtëpi të reja dhe kjo fal dashamirësisë dhe bujarisë së bashkombasve ta në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Rënjë shqiptare u përfshin në një fundraising masiv dhe ja kush është produkti i të gjithë asaj çfarë shqiptarët në Amerikë bën. Familja Subashi tashmë ka 3 shtëpi të reja, të cilat janë nga 82 metra katror secila, ato janë të mobiluara dhe që prej sot
13 antarët e kësaj familje nuk do të jetojnë më në çadër për në këto 3 banesa të reja. Xhalit, t'i gëzoni dhe të rini gëzuar. Shumë faleminderit. Qofshit mirë. Qofshit mirë. Valla, faleminderit shumë. Ndërkohë nuk fshihet gëzimi tek më të vegjëlit e familjes, jam me Gertën. Gerta, 5 muaj më parë ju gjetëm në çadër duke mësuar. Sot jeni me shtëpi të re, si ndjeni? Shumë të lumtur. Shumë faleminderit. Edhe unë ju uroj gjithë të mirat. Ndërkohë, Ilir, siç e thash që këto shtëpi nuk do ishin të mundura pa ndihmën e shqiptarëve të Amerikës, ndërkohë që ne gjithë këtyre kohëve kemi raportuar lajme me COVID-19, këtu ka vjuar puna dhe sot shtëpitë kanë përfunduar. Do të flas me kolegun Marin Mema, i cili u përfshi në ndërtimin e këtyre shtëpive. Marin, të përshëndes, si u bë e mundur ndërtimi këtyre shtëpive? Është një organizim, një përgjigje shumë e madhe të gjithë shqiptarëve kudo që ndodhen, e të gjithë mërgatës shqiptare, jo vetëm Shtetet e Bashkuara, po kudo që gjenden shqiptarët, të cilët ju përgjigjen një apeli që ne bëm për të mbështetur familjet e prekura nga tërmeti i 26 nëntorit. Mua më vjen mirë që jemi këtu sot në këtë situatë vështirë dhe po inaugurojmë shtëpitë e para për treguar se shqiptarët së bashku padyshim mund t'ja arrijnë të ngrihen. Dhe gjithmonë kemi treguar që kur kemi bashkëpunuar me njëri tjetrin, kur kemi mbështetur njëri tjetrin, ne kemi mundur t'i përballojmë dhe situata të tilla shumë të vështira. Ajo që mund të them është që misioni vazhdon, sepse është një mision për të ringritur shtëpi të tjera dhe për të realizuar njëkohësisht edhe një projekt të madh që do të përfshijë një qendër të mirëfillt për të strehuar këto familje të prekura nga tërmeti 26 nëntorit. Këtë gjë është e sigurt që ne do ta çojmë deri në fund me ndershmëri dhe me pastërti maksimale. Marin, faleminderit. Ilir, kaq nga kjo lidhje nga Shijaku, urojmë që lajme të tilla të kemi me shumicë në ditët në vazhdim. Linja për ju në studion Tiranë. Mohamed, falenderoj. Në Gjermani, ku u lehtësua izolimi, vjen re raste të rritjes infekcionit nga koronavirusi. Një javë pasi Gjermania hoqi disa masa kundër koronavirusit, autoritetet raportuan një rritje të lehtë të nivelit të riprodhimit të tij. Instituti Robert Koch tha se niveli i riprodhimit është rritur nga 0.9 që ishte tani vonë në 1. Çdo shifër në 1 nënkupton se virusi është në rënje, ndërsa gjithçka mbi 1 do të thotë se po rritet. Në fillim të marsit niveli i riprodhimit ishte 3. Ndërsa në 8 prill ka qenë 1.3. Instituti Robert Koch për sëmundjet infektive njoftoi se ka regjistruar edhe 1144 raste të reja me koronavirus. Sipas të njëjtit burim, numri i viktimave ndërkohë është rritur me 163, duke e çuar totalin në mbi 5900. Kur bëri të ditur lehtësimin e masave të izolimit, kancelarja Angela Merkel shtoi se edhe ndryshimi më i vogël në nivelin e riprodhimit të virusit mund të ndikojë në përgjigjen e qeverisë. Gjermania ka sidoqoftë një bilanc më të vogël viktimash krahasuar me vendet e tjera europiane, Italinë, Spanjën, Francën dhe Mbretërinë e Bashkuar, secila me mbi 20.000 të vdekur. Suksesi relativ i Gjermanisë në trajtimin e koronavirusit i është atribuar kryesisht testimeve masive. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të shtohet testimi i popullatës me urdhër të Shtëpisë së Bardhë. Shtëpia e Bardhë lëshoi udhëzime të reja mbi testimet për COVID-19 deri hapjen e bizneseve, ndërsa presidenti Donald Trump deklaroi se të gjitha pjesët e vendit janë në gjendje të mirë ose duke u përmirësuar. Në çdo rast situata po vjen në përmirësim, ishte komenti i tij. Shtëpia e Bardhë publikoi atë që e përshkruajti si një përmbledhje gjithëpërfshirëse të përpjekjeve të saj për të vënë në dispozicion teste të mjaftueshme për COVID-19, në mënyrë që shtetet të mund të testojnë të paktën 2.6 të popullsisë të tyre çdo muaj. Zonat që janë goditur më rënd nga koronavirusi do të jenë në gjendje të testojnë 2 herë më shumë, ose të paktën një numër më të lartë se sa niveli mesatar. Presidenti Trump dhe ekspertët mjekësor të administratës së tij e prezantuan planin gjatë një telefonate me guvernatorët e shteteve dhe Trump njoftoi se bizneset si farmacit do të zgjeronin qasje në teste në mbar vendin. Sipas Trumpit, testimi nuk do të jetë as pak problem, duke shtuar se ka një dëshirë të madhe për rihapjen e vendit. Presidenti, i cili është i fokusuar tek rimëkëmbja e ekonomisë së goditur rënd nga pandemia e koronavirusit, sqaroi se plani i tij do t'i udhëzojë shtetet se si të mund t'i rrisin në mënyrë dramatike testimet
dhe gjurmimin e kontakteve të personave të infektuar. Një mjeke në Shtetet e Bashkuara thuhet se nuk i duroi dot stresin që shihte çdo ditë pacient të vdisnin nga COVID-19 dhe vrau veten. Një mjek e rëndësishme në qytetin e New Yorkut, e cila ishte në vijën e parë të luftës kundër koronavirusit, ka vrarë veten, ka shkaktuar tronditje të thellë në vend. Dr. Lorna Brin, drejtoreshe e Departamentit të Urgjencës në Spitalin New York Presbyterian Allen në Manhattan, vdiq nga plagët që i ka shkaktuar vetes sipas njoftimit të policisë. Babai i 49 vjeçares, Dr. Philip Brin, i tha New York Timesit se ajo u përpoq të bënte punën e saj dhe kjo e vrau. Nga 56.000 vdekje në SBA prej koronavirusit, 17.500 janë në New York. Dr. Philip tha se vajza e tij nuk kishte pasur asnjë histori të sëmundjeve mendore. Ajo vdiq në Charlottesville të Virginias, ku po qëndronte me familjen. Edhe Lorna vet ishte sëmurur me koronavirus në spital, por e kishte marrë veten dhe rreth një javë gjysmë pas rikuperimit që kthyer në punë. Spitali e dërgoi përsëri në shtëpi përpara se familja e saj të ndërhynte për ta sjellë në Charlottesville, tha babai. Ai shtoi se herën e fundit që kishin folur bashk, mjekja i kishte treguar se si po vdisnin pacientët me COVID-19 që përpara se t'i merrte ambulanca. 10 vet ndruan jetë prej sëmundjes në spitalin me 200 shtretër në Manhattan. Lorna ishte vërtet në llogore, tha babai i saj për Times. Sigurohuni që të vlerësohet si heroin. Ime bi është viktim, po aq sa kushdo tjetër që ka vdekur. Sipas gazetës, doktoresha Brin ishte një krishter e devotshme, shumë e lidhur me familjen. Një herë në javë ajo shkonte vullnetarisht të vizitonte të moshuarit në një azil pleq. Në Kinë janë arrestuar disa aktivistë që hidhnin në internet dokumenta të censuruara për COVID-19. Autoritetet kineze kanë arrestuar 3 aktivistë që vinin në dispozicion në internet raporte të censuruara për pandeminë e koronavirusit. Aktivistët e prangosur bënin pjesë në nismën anti-censur, Terminus 2049, dhe pritet të akuzohen për nxitje mosmarrveshjesh dhe provokim, thot Deutsche Welle. Ata ripublikonin në internet raporte të censuruara apo të fshira nga autoritetet në lidhje me shpërthimin e pandemisë në qytetin e Wuhanit. Masat e dënimit për akuzën që parashikohet për ta shkojnë deri në 5 vjet heqje lirie. Muajt e fundit, grupi ka botuar një sër artikujsh në lidhje me pandemin, duke përfshirë edhe raporte personale nga qytetarë të Wuhanit. Raportet apo lajmet e ripublikuara përfshin dhe ato të kohës kur u bë e qartë se virusi SARS-CoV-2 transmetohet nga një person tek tjetri, apo lidhen dhe me tema që qeveria kineze i klasifikon si të ndjeshme. Ndër të tjera, Terminus 2049 rishpërndau në rrjetet sociale edhe raportin e mjekut Aifen nga Spitali Qendror i Wuhanit, një ndër të parët që njoftoi për shpërthimin e epidemisë. Qytetar kinez si dhe opinionin ndërkombëtar e akuzojnë Pekinin se mban të fshehura dhe hesht për informacione të rëndësishme mbi virusin dhe origjinën e sëmundjes së mushkrive COVID-19. Në Izrael janë publikuar disa teori të cilat flasin për zhdukjen vetvetiu të virusit në një periudhë të caktuar. Fundi i rritjes eksponenciale, rënja e përhapjes së koronavirusit është titulli i shkrimit që ka botuar në gazetën Times of Israel, i studiuesi Isaac Ben Israel. Ai më shoi ide se pavarësisht politikave dhe masave izoluese që ka marrë çdo vend, kudo është vënë re një tendencë ngjashme e sëmundjes, shtimi shpejt i infeksioneve të cilat mbërrin pikun pas 6 javësh dhe nga java e 8 nis rënja e kurbës. Ben Israel ka diskutuar edhe më parë idenë e tij se përhapja e koronavirusit fashitet pas 70 ditësh, kudo ku ai godet. Në studimin e tij shkencëtari shurtoi zhvillimin e sëmundjes në shtetin e breshë nga fillimi i saj përpara 56 ditësh. Piku duket ka 2 javë që ka kaluar dhe rënja pritet të vazhdojë edhe për gjatë 2 javëve të tjera. Sipas analizës së bërë, ky trend shihet edhe në vende të tjera duke përfshirë ato që kanë vendosur karantina të forta dhe kanë paralizuar ekonominë, ashtu dhe ato që kanë vazhduar jetën si normalisht me disa masa më të lehta. Të dhënat thuhet në shkrim tregojnë se politika e bllokimit mund të ndalet brenda disa ditësh dhe të zëvendësohet me një politikë të distancimit të moderuar shoqëror. Federata Shqiptare e Futbollit përfiton 4.3 milion euro nga UEFA, e cila ka dhënë një paketë ndihme për dëmet nga COVID-19 në futboll. Federata Shqiptare e Futbollit dhe 54 federatet e tjera që janë anëtare të UEFA-s përfitojnë ndihmë prej 4.3 milion euro secila nga Qeveria e Futbollit Evropian për të përballuar krizën e shkaktuar nga pandemia koronavirus. Fondi që në total shkon në 236.5 milion euro për të 55 federatat
është nga programi Hat-Trick që është krijuar në vitin 2004 për të mbështetur zhvillimin e disa zonave specifike të sektorit futbollistik në secilin prej vendeve në Evropë. Vetë UEFA komunikoi këtë dhënie fondesh nëpërmjet një komunikate përshtyp, ku theksoi se çdo federate i jepet e drejta për të përdorur kuotën e saj në mënyrën që konsideron më oportune, duke parë efektin negativ të pandemisë koronavirus. Sporti ynë po përballet me një sfidë të paprecedent të diktuar nga kriza e Covid-19, tha presidenti UEFA-s Aleksandër Ceferin. UEFA dëshiron të ndihmojë anëtarët e saj për t'u përgjigjur në mënyrën më të përshtatshme rreth anave specifike. Kështu që akorduam këtë fond për secilën prej federatave për pjesën e mbetur të sezonit dhe atë pasardhës, edhe si pjesë e fondit të investimeve. Mendoj se ky është një vendim i përgjegjshëm për të dhënë sa më shumë ndihmë që mundemi. Ishte gjithçka për këtë edicion, ju falenderoj që na ndoqët, ju uroj të keni një pasditë të këndshme. Mirupafshim.